Përshëndetje të dashur miq. Sikur se keni vënë re, jemi marrë në mësimet e fundit me format pasive, ku kemi bërë shpjegimet e tyre të kohëve dhe si ndërtohet pra forma pasive, çfarë shpreh dhe me radhë. Moduli 7 pra pikërisht këtë gjë ka në qendër të tij të rikujtoj të rifreskoj kujtesën për format pasive. Atëherë, kemi sërish një përsëritje të gramatikës, the passive, the present simple and the past simple. Atëherë libri ka bërë ndarjen këtu dhe po përmendet vetëm forma në pasive në kohën e tashme thjesht dhe në kohën e shkuar. Read the theory, say the examples in your language, find examples in the text. Pra lexoni teorinë, i thoni shembujt në gjuhën tuaj dhe gjeni shembuj në tekst. Bëhet fjalë për tekstin që morëm në fillim të modulit 7. Atëherë fillimisht shohim present simple, koha e tashme thjesht. Si bëhet affirmative, pra mënyra pohore, negative, mohore dhe interrogative, mënyra pyetëse. They make films in India. Ata gjyrojnë ose bëjnë filma në Indi. Shohim ku e kuptojmë ne që kjo është present simple. Kemi thënë pra kur kemi marrë kohë të foljes, kemi thënë që e kuptojmë pikërisht nga folja. Çfarë kohë është folja? Këtu kemi make dhe është koha e tashme. Negative. Atëherë, they don't make films here. Çfarë duhet kuptojmë? Kemi thënë që fjalia mohore numër 1 formohet duke vendosur not pas foljeve emizar. Dhe ky rregull vlente vetëm për foljet emizar. Për të gjitha foljet e tjera, ne vendosim don't pas kryefjalës they dhe para foljes së plot make në këtë rast. Pra, they make films in India, they don't make films in India. They play chess, they don't play chess. We go to school, we don't go to school. Interrogative forma pyetëse. Gjithashtu kemi thënë që fjalia pyetëse, ose më saktë kemi dy mënyra për të ndërtuar fjalin pyetëse. Fjalia pyetëse numër 1 formohet duke nxjerrë foljet emizar në kryet fjalisë, dhe ky rregull kemi thënë që vlen vetëm për foljet emizar, si edhe për foljet gjysmëdimse. Dhe për të gjithë foljet e tjera mjafton vendosim foljen gjysmëdimse do në kryet fjalisë. Pra, they make films in India. Do they make films in India? Or, do they make films in Australia? They make films in India. Pyetja, do they make films in Australia? Ok, pra kjo është forma pyetëse. I kaluam për ciptazi dhe me shpejt këto fjali, pra ishin thjesht rikujtim që i kemi përmendur shumë herë. Ndërsa për ata që e kanë për herë të parë që dëgjojnë këtë video mësimore, ju them që gjërat mund të duken disi konfuze, mund të duken të ngatruara për arsye se gjithçka është pra ky është mësimi 213 dhe janë 212 mësime paraardhëse që na kanë çuar deri këtu. Prandaj do të ishte mirë që të mos shikonit mësime të ndara, por të fillonit, pra nëse jeni fillestar, të fillonit nga mësimi i parë dhe me radhë. Atëherë shohim formën pasive. Films are made in India. Pse? Sepse neve bëm shpjegimin e formës pasive dhe thamë që fjalia present simple passive formohet nga am, is, are plus foljen e plot në past participle ose në pjesoren e shkuar. Pra, they make films in India. Kush they? They, çfarë folje merr pas? Are. Pra duhet are. Films are made in India. Por pse? Pse në këtë lloj forme? Sepse thamë që kryefjala e fjalisë aktive do të shndrohet në kundrinor të fjalisë pasive, ndërsa kundrinori i fjalisë aktive bëhet kryefjalë e fjalisë pasive. Kush ata? Ç'bëjnë? Bëjnë pra ose filmojnë. Çfarë filmojnë? Filma. Pra filma është kundrinori i fjalisë aktive, do të bëhet kryefjalë e fjalisë pasive. Films are made in India. Films are made in India. Kjo është forma pohore. They don't make films here. Kjo është formë mohore. They don't make films here. Atëherë films është kundrinori dhe do të bëhet kryefjalë në formën pasive. Films aren't made here. Pse? Sepse është formë mohore. Do they make films in Australia? Are films made in Australia? Pra janë të gjithë gjërat të lidhura zinxhir sipas atyre që kemi shpjeguar në mësimet paraardhëse. Kemi tani past simple, affirmative, negative and interrogative. Pra koha e shkuar, forma pohore, mohore dhe pyetëse. They released it last Monday. Release bëhet fjalë kur mund të themi një film i ri del premier, pra quhet
they released it. They released the movie Harry Potter in 2015, për shembull, po jap një shembull. They didn't release it last Tuesday. Did they release it yesterday? Atëherë të bëjmë një rikujtim të shpejtë të formës past simple, pra të fjalisë në past simple. Kemi thënë që përdoret për të shprehur një veprim në të shkuarën ku ne na intereson koha ose ku ne e përcaktojmë kohën në cilin ka ndodhur veprimi. Dhe dy janë elementet kryesore të kohës së shkuar. Kemi foljen, që është në kohën e shkuar, mund të jetë e rregullt apo e pa rregullt. Kemi dhe përcaktimin e kohës. Okej, vazhdojmë pra edhe një herë, thamë që past simple përdoret për të shprehur një veprim në të shkuarën ku ne e përcaktojmë kohën në të cilin ka ndodhur veprimi. Okej? Dhe kemi dy mënyra ose dy elemente kryesore. Kemi foljen, që është në kolonën e dytë, pra mund të jetë me ed, nëse është regular verb, folja e rregullt, por mund të jetë dhe irregular verb, folja e pa rregullt, pra ishte mësimi që sapo kaluam para list of irregular verbs, që përsëritëm. Okej, kemi dhe përcaktimin e kohës se kur ka ndodhur veprimi. Atëherë, kjo ishte forma pohore. They released it last Monday. Kjo ishte forma pohore dhe forma aktive. Tani, për ta shndruar në formë pasive, ne duhet të dimë past simple passive si formohet? Formohet nga was, were, plus foljen e plot në past participle. They released it last Monday. Kemi thënë që kryefjala e fjalisë aktive do të shndrohet në kundrinor të fjalisë pasive, por në këtë rast mund edhe mos ta përmendim në formën pasive, pra ne mund edhe të mos ta përmendim personi që e kreu këtë veprim. Dhe kundrinori i fjalisë aktive do të bëhet kryefjala e fjalisë pasive, sikurse vëmë re këtu. Pra, they released it last Monday. It was released last Monday. Okay, sepse formohen nga was, were plus foljen e plot në past participle. They didn't release it last Tuesday. Atëherë, pse didn't release? Pse nuk ka ed? Sepse kemi thënë që sa herë që fjalia ka do, does, don't, doesn't, did apo didn't, folja e plot nuk ndryshon. Dakor? Sepse është folja gjysmëdimëse do, ajo që bën të gjithë kalimet e kohëve ose të formave mohore apo pyetse. They didn't release it last Tuesday. It wasn't released last Tuesday. Pse? Sepse thamë dhe njëherë që fjalia pasive formohet nga was, were, plus foljen e plot në past participle. Por këtu është në mohore dhe thamë që sa herë që kemi am, is, are, mohojmë duke vendosur not pas tyre. Këtu nuk është am, is, are, por është koha e shkuar e tyre, është was, wasn't, were, weren't. Dakor? Did they release it yesterday? Was it released yesterday? Dhe kjo është fjalia pyetëse numër 1, që formohet duke nxjerrë foljet am, is, are në krye të fjalisë, ose në kohën e shkuar duke nxjerrë foljet was, were në krye të fjalisë. Pra, was it released yesterday? Kjo pra është mënyra e gramatikës, kjo është gramatika që ka shpjeguar libri. Tani shohim pak ushtrimin që na bën të kuptojmë mënyrën se si plotësohen fjalit. Most films made in Hollywood. Shumica e filmeve janë të bërë në Hollywood. Atëherë, çfarë do të vendosim, is apo are? Bëhet fjalë për foljen are. Pse? Sepse ne do të bëjmë pyetje, kush shumica e filmeve? Xhbëjnë, pra janë në, nuk themi është. Shumica e filmeve janë të bërë në Hollywood. Jim Carrey, known for his comedies. Jim Carrey është mjaft i njohur për komeditë e tij. Atëherë bëjmë pyetjen që të gjejmë kryefjalën, çfarë numri është, çfarë vete është? Kush Jim Carrey, kush ai? He merr foljen is pas. Jim Carrey is known for his comedies. The Cannes Film Festival held every May. Festivali i filmit të Cannes mbahet çdo vit. Kush? Ai? It. It merr foljen is. Pra është numri 1, pra themi is held every May. Changes to actors' lines, hapësirë, sometimes made at the last minute. Atëherë, ndryshime në rreshtat që aktorët duhet të thonë, ndonjëherë bën në minutën e fundit, në çastin e fundit. Atëherë bëhet fjalë actors lines, rreshtat e aktorëve, kush, ata, ato, bëhet fjalë për numrin shumës. Pra do të përdorim they are, pra na duhet are. Changes to actors lines are sometimes made at the last minute. Pixar Animation Studios
hapësirë based in California, USA. Studiet animimeve Pixar janë të bazuara në Kaliforni në Amerikë. Pra kush ata ato? Are. Dakord? Are. Janë të bazuara. Në qoftë se do ishte pas së, do ishte studio, do të thonim is, por këtu është studios, pra bëhet fjalë në numrin shumës dhe përdorim are. Put the verbs in brackets into the past simple passive. Vendosni foljet në formën e pasive, pra të kohës së shkuar. Atëherë, I, Robot is a science fiction thriller starring Will Smith. Pra I, Robot është një film fantastiko shkencor ku luan pra aktori I njohur Will Smith. It produced by 20th Century Fox Film Corporation. Ky film u prodhua. Atëherë, si mund themi? It e marrim nga fillimi. Kërkesa thot into the past simple passive, pra në formën pasive të kohës shkuar. Gjëja e parë që duhet kemi parasysh, si formohet past simple passive? Formohet nga was, were plus past participle. Atëherë, na duhet të kuptojmë çfarë të vendosim, it was apo it were. Normalisht është veta tretë numër 1, themi it was. Tani, folja e plot në past participle. Produce është folje e rregullt apo e pa rregullt? Është folje e rregullt. Dhe çfarë merr? Thjesht e d. Por me që eja këtu ekziston, do të vendosim vetëm d. Pra, it was produced by 20th Century Fox Film Corporation. Pra, ky film u prodhua nga kompania e filmave 20th Century Fox Film. The film, hapësirë, direct by Alex Proyas. Filmi u dirigjua ose u drejtua nga Alex Proyas. Atëherë, kush filmi? It. It was, pra na duhet was directed. The film was directed by Alex Proyas and hapësirë right by Jeff Winter and Akiva Goldsman. Dhe u shkruajt nga dy personat pra. And was written. Pra pse was dhe jo were, sepse bëhet fjalë për filmin. And was, kujdes, right nuk është folja e rregullt dhe na duhet past participle, na duhet pjesore e foljes right, pjesore e shkuar, pra. Right, wrote, written. And was written by Jeff Winter and Akiva Goldsman. It nominated for an Oscar and won an ASCAP award for the top box office film. Ky film u nominua për çmim Oscar dhe fitoi një çmim ASCAP. It was nominated, sepse nominate është emër, është folje e rregullt, do të marrë e d. It was nominated for an Oscar and won an ASCAP award for the top box office film. Atëherë vazhdojmë sërish me teorinë për ta kuptuar edhe një herë, pra për të përsëritur ato që kemi thënë deri tani. Changing from active to passive, pra si të ndryshojmë nga forma aktive në pasive. Pra kemi active. George Lucas directed Star Wars. George Lucas ka dirigjuar ose ka drejtuar filmin Star Wars. Atëherë kush? George Lucas, dhe kjo është subject, kryefjala. Directed, ç'bëri, drejtoi, pra kjo është folja. Kë drejtoi filmin Star Wars, pra kë, kundrinori I drejt. Për ta shndruar në formën pasive tham që kryefjala e fjalisë aktive do të bëhet kundrinori I fjalisë pasive. Ndërsa kundrinori I fjalisë aktive, që në këtë rast është Star Wars, do të bëhet kryefjala e fjalisë pasive. Dakord? Dhe në formën pasive do të dilte fjalia Star Wars was directed by George Lucas. Pra filmi Star Wars u drejtua nga George Lucas. Atëherë shohim. The object of the active verb becomes the subject in the passive sentence. Pra kundrinori I foljes I fjalisë aktive shndrohet në kryefjalë të fjalisë pasive. The active verb changes into a passive form, dhe folja aktive shndrohet në formë pasive. The subject of the active verb becomes the agent. Kryefjala e fjalisë aktive shndrohet në bërësin e veprimit ose në kundrinorin. The agent is introduced with by or it is omitted. Dhe ai që kryen veprimin mund të vendoset pra me by, pra by, shohim këtu Star Wars was directed by George Lucas. Okay? Ose mund të hiqet fare. Pra tham që forma pasive përdoret për të shprehur një veprim ku ne mund edhe të mos ta përmendim personin që ka kryer këtë veprim.
We use the passive voice when. Ne përdorim formën pasive kur. We don't know who did the action. Kur ne nuk e dim se kush e bëri veprimin. Për shembull, his car was stolen yesterday. Makina e tij u vodh dje. Tani, veprimi është që makina u vodh, por nuk përmendim se kush e vodhi. Okay? Or, we may say the action is more important than the person who did it. Ose përdorim formën pasive kur veprimi është më i rëndësishëm se sa personi që e kreu këtë veprim. The film was released in 2008. Filmi u lançua për herë të parë, transmetuar për herë të parë në vitin 2008. Pra, nuk na intereson se kush e transmetoi, por na intereson fakti që filmi u transmetua në këtë vit. Atëherë shohim ushtrimin e fundit, i cili thot: Write the sentences in the passive voice. Rishkruani fjalit ose shkruani fjalit në formën pasive. William Shakespeare wrote Macbeth. Atëherë William Shakespeare shkruajti Macbethin. Tani duhet kemi parasysh çfarë kohe është fjalia. Këtu jemi në past simple tense. Atëherë do ta shndrojmë në formën pasive në past simple passive. Por si formohet nga was, were plus foljen e plot në past participle. Write, wrote, written. Atëherë, kryefjala William Shakespeare, kallëzuesi wrote, Macbeth kundrinori. Tham që kundrinori i aktives do të bëhet kryefjala e fjalisë pasive. Dakord? Macbeth was written by William Shakespeare. Pse was written? Sepse dhe njëherë formohet nga was, were plus foljen e plot në past participle. They filmed The Lord of the Rings in New Zealand. Atëherë, ata filmuan filmin Mbreti i Unazave me Frodon në Zelandën e Re. Kujdes. Kush ata ato? They, kryefjala. JEPEN, filmed, filmuan, kë filmuan? The Lord of the Rings. Pra Mbreti i Unazave në Zelandën e Re. Na duhet që The Lord of the Rings, që është kundrinori, do të shndrohet në kryefjalë. The Lord of the Rings was filmed by them in New Zealand. Ose mund ta heqim fare by them, sepse tham që nuk na intereson shumë personi që e kreu këtë veprim. Pra, The Lord of the Rings was filmed in New Zealand. Filmi Mbreti i Unazave u filmua në Zelandën e Re. They released The Dark Knight in 2008. Ata e transmetuan filmin Kalorësi i Zi në 2008. Tani na duhet kuptojmë kush ata ato, kryefjala, JEPEN, released, kallëzuesi ose folja ose transmetuan kë, The Dark Knight, pra filmin Kalorësi i Zi. Atëherë kundrinor do të bëhet kryefjalë. The Dark Knight was released in 2008. Dakord? Catherine Hardwicke directed Twilight. Kush Catherine ç'bëri? Drejtoi kë filmin Twilight. Atëherë Twilight, që është kundrinori, do të bëhet kryefjalë. Twilight was directed by Catherine Hardwicke. They nominated the Slumdog Millionaire for 10 Academy Awards in 2009. Kush ata ato? JEPEN nominuan kë? Slumdog Millionaire. Atëherë Slumdog Millionaire do të bëhet kryefjalë. Was nominated for 10 Academy Awards in 2009. Slumdog Millionaire was nominated for 10 Academy Awards in 2009. E kuptoni pra që është thjesht mënyrë mekanike, mjafton të keni fiksuar strukturën gramatikore dhe gjithçka shumë e thjeshtë. They filmed The Dark Knight in Chicago. Kush ata ato? JEPEN filmuan kë? Kalorësin e Zi. Atëherë kundrinori do të dalë kryefjalë. The Dark Knight was filmed in Chicago. The Dark Knight was filmed in Chicago. Pra filmi Kalorësi i Zi u filmua në Chicago. Dhe kaq ishte gjithçka për sa i përket këtij mësimit sotëm, pra në lidhje me formën pasive. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin tjetër.